Ποιο δημοκρατία! Το εχθέ παλιουφτάν! Το εχθέ η δόχη μαντάτε! Ναι, είναι ο Μούτριμ! Ναι, κάφτη είναι η Έλληνα Παλαιμέντ! Ναι, είναι η Καουτούε! Δε σπάσκου! Το δαβάστο είναι το πετέ, τέριν φούντ! Το πετέ! Për një Shqipëri të lirive dhe mundësive për gjithë. Këtë Shqipëri do të ndërtojmë së bashku, duke bërë të mundur që ligji të jeni barabartë për gjithë, jo të godasë të pamundurin, të varfrin, njeri unë e pambrojtur, dhe të mbroj kriminelin, të mbroj politikanë e korruptuar, të mbroj ajdutin. Kjo nuk është Shqipëri Europiane, ky është Çiftligu i Edi Ramës që do të marë fund për mes protestës së vendosur qytetare. Dhe aksionit tonë për bashkët. Vlezë dhe motra, dosja 184 është fundi politik i Edi Ramës dhe i bandës ti të hajdutve. Në këtë dosje janë kapur Gafil, Edi Rama, Damian Gjiknuri, Arben Ametaj, Ulusi Manja, Sadri Abazi, Pjerim Deu, Paulin Sterkaj, dhe dhjetra jerak tjerë socialist duke për pazare me Emelalën dhe krimin organizuar për të blerë vota, për të shantazhuar Tibranët dhe për të mbushur kutitë e votimit, për të kapur me çdo kusht e me çdo çmim Bashkinë e Tiprës dhe për të bërë eksperimentin këtu në Tibër që në vitin 2017 e shtrinë në gjithë Shqipërinë. Prokuroria kriminale Arta Marku dhe Donika Preles e mban të fshehur këtë dosje, por kjo dosje nuk do të fshihet për gjithmonë. Edi Rama dhe Ymer Lala kanë shumë qef të rinë bashkë, kur kjo dosje të zbardhet, bashkë do të rinë qelit e burgu 313. Aty ku e kanë vendin, të gjitha ta që kryen krimin e gjithë krimeve, vjedhjen e votave. Vjedhjen e votave dhe instalimin e një pushteti kriminal. Prandaj vëllezër dhe motra, rruga që kemi nisur nuk është thjesht për pushtet, por është për një ndryshim të madh për ju dhe familjet tuaja. Të gjithë Tibranëve, edhe socialistëve të ndershëm që ua ka ulur kokën poshtë, Alianca Edi Ramës me krimin.